Viti 2024 ka njësur me një presion të shtuar për nevojnë e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese për manasirën e deqanit. Gjon Ro, Tomas Zinjok e Viola Von Kramon, së funi i riperforcuar të dë mos dëshpërin e zbatimit të vendimit në fjalë, nërsa kanë kërkuar që qeveri e Kosovës të ndërmar hapat e me njëshmë në këtë trejtim. I pari, i cili kërkoj nga ekzekutivi Kosovar të procedoj me qështën e manastirët e deqanit, i ambasadori Gjermanis në Kosovë, Gjon Roth. Si pas të e Kosovës dretantarësimit në këshillin e Evropës, është në rezik. Thënë kjo rrot botën se Kosova nuk mund tjetë antare këshillit e Evropës, pa e zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese, për manastirën e Dejanit, nërë të tjera i potën si se vendimin e gjykatës kushtetuese, zbatuar në shdo vend, po sa qërish kur në pyjeti janë pakicat, ose po të drejtat vetare. Do njerë duhet ko për të bërë gjënë e dur. Me gjithë, të, unë nuk e shokë kandidimin e Kosovës për antarësimin në këshinën e Evropës të jeti sukseshëm, nëse kjo qështi nuk zgjithet. Shpejt do të, të ketë një diskutim rëhti dhe rekomendimin do të, të bëhen, se qfar duhet të bëhet për votimit e parnimit dhe kjo qështi do të, të jetë në mesin aty rekomendimeve tharot. Të një tingu statim pati dhe raportuese e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola Von Kramon, e cilë shpreur rezerva për antarësimin potencial të Kosovës në këshillin e Evropës, një të arbet të afort. Gjermane, e kljaroj si se Kosova vazhqese mund të antarësët në këshillin e Evropës, si të mos për shkaktat mos batimit të vendimit për manastirën e dheqanit, dhe të kljarimet publiket të liderve Kosovarë, si nuk të të esin tutje me këtë vendim.